Një viktim dhe tret plagosur rënd ishte bilanci aksidenteve rrugore të regjistruara gjatë kësaj të hënë në Durrës, Vlorë dhe Kruj. Një grua rreth 53 vjeç e identifikuar vetëm me inicialet TR, humbi jetën në orët e para të mëngjesit pasi u përplas nga një makinë afërsisht të urës së Dajlanit në Durrës. Ajo mori plagë të rënda dhe ndroi jetën në spital, ndërsa policia shoqëroi drejtuesen e automjetit. Ndërkohë dy persona u aksidentuan në rënd në autostradën Vlorë-Levan pasi makina me të cilën udhëtonin u përplas me një mjet të mirëmbajtjes së rrugëve dhe u përmbys. Të dëmtuarit u dërguan në spitalin e Vlorës. Gjendja e tyre është e rëndë, por jashtë rrezikut për jetën. Ndryshimet e para janë se mjeti po udhëtonte me shpejtësi të lartë. Ndërkohë një grua mbeti plagosur rënd pasi tre makina u përfshinë në një aksident në aksin Fushë-Kruj-Milot. Gruaja u soll me urgjencë në spitalin e traumës në kryeqytet. Ndryshimet e para janë se aksidenti u shkaktua nga një makinë që hyri në rrugën nacionale nga një rrugë dytësore.